Takimi me dy është të mbyllur as gjati rreth një orë. Krye parlamentari Kadri Veseli dhe kryetari komunës së Fushë Kosovës Burim Berisha, pas përfundimit të takimit, dolën dhe folën shkurt për atë që kishin biseduar në zyrë. Veseli lavdoi Fushë Kosovën, por fjalë jo fort të mira pati për Prishtinën. Kryetari komunës së Fushë Kosovës e ka dhe një fat, pa një fat mall për arsye se i ka këshin e mirë. Edhe derisa këshin e mirë atje i kanë bllokuar në çdo zhvillim, Fushë Kosova po e shfrytëzon ekspansion zhvillimit vet ekonomik për arsye se në komunën e Fushë Kosovës punojnë me mira qytetarë të Kosovës punëtor në kantierë ndërtimet, gjitha lokalet afariste kanë ma shumë punë derisa punohet edhe në kantierë ndërtimet, edhe kjo është një fat derisa nuk lëviz Prishtina, kryetari ka punë të mirë. Ndërsa kryetari kësaj komune, Burim Berisha, theksoi dy ligje të cilat sipas tij janë pengesë e zhvillimit ekonomik. Ne diskutuam për çështje të ndryshme, mes tjerash edhe për procedimin e disa ligjeve të caktuara që janë me interes për komunën. Një prej tyre është edhe ligji për menaxhimin e pronave dhe veçeverisë lokale, që mendojmë se janë konsumuar shumë dhe po na pengojnë neve si komunë për zhvilluar dhe implementuar zhvillimin ekonomik. I pari kuvendit tha se pa komuna të zhvilluara nuk mund të ketë as zhvillim ekonomik në nivel kombëtar. Ndërsa shtoi që do të ketë bashkëpunim në mënyrë që t'ua thjeshtojnë komunave procedurat me përmirësime ligjore, sidomos në fushën e tërheqjes së investitorëve. Më pas, Veseli vazhdoi takimet me kryetarët e komunave në Drenas dhe Skënderaj.